Pas të ndekë në dërgërë të lisekurse. Në aktualitet, sot me unë do të mërë me një njerit palodur. Me njerit që letrat i ka fulluar atje në atë veriun e Shqipëris, së hapu i se leduar i tjurë ka qënë fëmi, në duka gjinë. Mas në ka ardhur të Gazeta Drita, para viteve në 10, duke qenë një nga ato emrat e veçanë, duke pasur brenda pak shanë fishte. Ka vazhduar të rjetë në ti, deri sa sot a ishtë një nga emrat më të kualiduar. Një njeri me shumë integritet, si shto që i vrë akipi, dhe si shto dhe shumë kundë shtarë të ti, të cilët e vlerësojnë për atë që shkruan. Unë ka vëtuar në studio shkrimtarin, gazetarin, politikanin, njeri unë që ka ditu të administrojë jetën e ti me shumë kujdes, Lazër Stani, më se më dështë. Mirë dita, falem derit. Unë e kam krajtësi të të kisha në studio, do të kisha bërë më shpejt, por ne mitë e vjetër i harrojmë ashtu si që ka marruar në të dervishin që ta kova dje, se afrimi zhe i zënë me punë të tjera, por unë kam punuar shumë vite, që rjenë keqë, ose që farën bërë sa shke nga ato vite që kemi punuar Lazër, si gazetarë, si reporterë, si redaktori i faqes politike. Sigurisht ka qenë vite bukura një farë mënyre, jemi përpjek, ashtë sa kemi mundur, kemi sa më profesional, sa më pavër, shumë, besoj se kemi dhe një kontribut në zhvillimin e gazetarisë shqiptare, sidomos në vitet e pluralizmit politik. Kemi qenë aktiv që në fillimet e... Ti ke qenë njeriu që unë të kam parë që kur të kalohet e rrugë e kavajës të lidhe shkëntarve, ishe njeriu që me bërse indën në bërdi London, me atë cigare në dorë, kishë një hije tjetër gazetari, me kërruat modelin gazetari. Ka qenë eksperienca në Gazetën Drita, ka qenë nga eksperiencat më të bukura, ka qenë ndër për mua si shkrimtar i ri në atë kohë, punojë në Gazetën e Shkrimtarve, unë e fillova punën në janar të 91-shit, ishte në momentin kur kishte rënë censura mbi shtypin, ishim të lirë, mendoj se për 3-4 vjetë që punova në Gazetën Drita, kemi bërë shumë punë, në atë kohë Gazeta Drita ishte një nga gazetat më të lexuara, bile ne nuk na mjaftën të letra për të prodhuar atë tirash që kërkon të publiku, me gjithë se ne e shtypme me 20-25.000 kopje çdo javë Gazetën Drita, për herë parë në atë periudhë ne botuam letërsin e mbaluar, letërsin prendimore të përkthyer, dhe një nga eksperiencat e asaj kohe ka qenë kontakti i parë me shkrimtarët e burgosur politik. Lazër, unë janë dy emra, po, do të nga të mojë, se janë dy emra, Ylli Popa dhe Sali Berisha, që ka përgjenin të Gazeta Drita, ose, aty kemi parë në fillimin e tyre, dhe shkemi parë Sali Berisha ka qenë këtu, dhe bashkë me të burgosit politik, e mba mund këtë periud? Sigurisht e maj mene, ishte periuda vitit 90, një periud kër regjimi komunist po të rëndite nga themeli, pa tuj se sistemet shtetet komuniste po bini njeri pas tjetrit, kishin rënë në Çekoslovaki, në Poloni, në Ungari, në Rumani. Dhe frika jonë atëshme ishte kjo, a mos Shqipëria po lehet e izoluar si një model i keq komunist për t'i treguar Evropës se ç'është komunizmi, siç kishte ndodhur me siç po mbeti Kuba në Amerikën Latine. Dhe nga kjo frikë ishim të gjithë të trembur se mos vetë Evropa po bën një eksperiment me shqiptarët, por në atë kohë po thoi se përveç një shtresë të kufizuar të njerëzish, po thuj se elitat intelektuale të Tiranës, aq sa mund të krijoheshin në atë elita intelektuale, ishin kundër regjimit. Dhe nuk është rastësore që me krimin e Partisë Demokratike, po thuj se gjithë intelektualët e Tiranës, pavarësisht se vinin nga Majta, ishin formuar në Majt, i dhanë një mbështetje shumë fuqishme Partisë Demokratike. Nuk ishte çështja për të dhënë mbështetjen Partisë Demokratike, çështja ishte për ndryshuar sistemin, për të mbërthyer një sistem që kishte mjeruar shqiptarë që kështë shtypur, që kështë lunuar, që kështë heqër është të drejt, njërzore, civile. Pra të më thonë, ajo frymë e ndryshimit i shumë e fuqishme dhe normalisht njëriut nuk i takon dyher njët tjetoj epokativa, transishme. Dhe që ka qenë shumë transishme për shqiptarë. Sepse aji, është dhe aji i kënaqë që ka arë në ekranin e tia, në ekranin e televizionit pronë të tia, por më thotë që Lazër Stani ishte gazetar profesional. Sa vështirë është të mbetesh gazetar profesional në Shqipëri. Dhe nëse, kur kujton ato vite, që edhe Gjuli Stani e Bustani, edhe Hafez Ali Koca, ka ardhë në Gazetën Drita, pak më shpejtë se sa të vinin këto zhvillimet demokratike. Shqipëria ka qenë një vend shumë ideologizuar, shumë i lumshëm, shumë i izoluar dhe shumë i varfër.
çka ka ndryshuar në të 20 vjet? Me të vërtet, ne jemi dhe si jemi akoma një shoqëri e lirë, një shtet i lirë, sepse ku ka vrafrim nuk ka liri. Dhe kur njerëzit kushtohen, unë ka të ku të punoj dhe në administratë, dhe këm parë se sa e trembur dhe e frikur është administrata e shtetit shqiptar, sepse ekzistenca e familjes ti, njerëzve ti, rritja e fëmijëve, edukimi, gjitha varen nga jo pak që merë në shtetë. Por jo vetëm kjo, por edhe biznesi është i nënshtruar, sepse që bëj biznes duhet ta ketë mirë me qeveri, edhe individi, pse, sepse shteti ka funksionu, akoma nuk funksionon shteti me ligje, funksionon akoma me urdra. Do të thënë, nuk është e rëndësishme në Shqipëri të zbatosh ligjet, do të kesh në rregull me ligje, por të kesh në rregull me kryetarin e qeverisë, me ministrin, me këtë. Me kryetarin e partisë, sepse mohon duket sikur prestimi nga partia ka të njëjtën fuqi që kishte atë. E dyta, ky monopol i madh i politikës mbi jetën e njerëzve vazhdon ta bëj shoqërinë shqiptare jo të lirë. Domethënë, partitë në përgjithësi në Shqipëri këto 25 vjet nuk kanë punuar për lirinë e qytetarëve dhe për ndërtimin e shtetit ligjor, por kanë punuar për pushtetin e vetë, për sundim. Dhe njerëzit pothuajse janë përsëri po kaq sunduar dhe po kaq pak të lirë për të thënë fjalën e tyre. Shifrat fallumet e partive të mëdha. Një telesikur shumë i romantik është miq i Shiaktëve sot në Lazistani dhe kam rëtur gazetarët e Shiakut kur ata i shtynin për shkallët nga kërkëratoja e viteve sot 2002-2005. Po, ka qenë një periudhë e vështirë, si gjithë televizionin shqiptar, këtë televizion ka pasur shumë vështirësi për të mbijetuar. Në fakt, u bën një akt me një manipulim të vogël të zyrës juridike, ishte bërë një padrejtësi ligjore, një tentativë për të heqë licencën, me qenë se televizori ishte opozitar me qeverinë e asaj kohe, dhe u firmos një akt me dokumenta jo të sakt, për të juridikisht jo të sakt, dhe që unë tre herë e pyta juristën, drejtorin juridikët në atë kohë të KKRT-s, atë herë shmë se ta me sot me që e ke të sakta, e ke mbështetur ligjë, ma vonë konstatova me një herë sepse kishte një abuzim ligjor, ishte spekuluar me dokumentin, pile ne në atë kohë morë masë duke largur nga puna drejtorin juridike. Në unë dola në mbrojtje publike të televizionit Shqia, për ata atë qëndrim që ishte mbajt në e ti, dhe i kërkova bile edhe zotë të zimë që të ndjekë rrugën ligjore, sepse kjo atë që është marë kuvendimi të kretes, është i paligjshëm, është bërë, mbi shkelje ligjore. Po e di zotë sot, që atëre ka filluar kalvari, dhe ende zotë të zimë nuk e ka dalë mbarë. Në Shqipëri, pra ajo që se ti sa bugre dhe që, administrata është ende e tremur. E tremur dhe e varur, po ti nuk është e varur nga ligjë, është e varur nga drejtusit. Nga drejtusit, nga përshtetit. Nga humori ministrit, nga humori... Nga humori drejtusit, institucionit, i ministrit, i kryeministrit, i qeverit, dhe me ta. Probleme për ta fituar lirinë shqiptar do duhet ndër shumë kohë. Dhe për të krijuar atë kulturë demokratike që dhe bëjë qytetarë shqiptar në njësë lirështë që janë qytetarë në mene tjera. Nuk ka liri absolut askun. Dhe pak njërë janë gatshëm të paguin shmimin e lirisë. Njësë lirë ka pasë të në komunizm. Dhe që nuk kanë hyrën burë, për kanë qenë njësë lirë. Në më thanë, për kanë ditur të arruin vetën dhe mos sakrifikohen në mënyrë absurde. Por, ama që shmimin gjithmonë e pagon për lirinë. Në më thanë, në qofë se ti thua mendimin tënë, jep opinionin tënë, jep alternativën tënde, kritikon atë që është i parë, hakmarrja është po kaq primitive sa çka qenë. Së vërtet nuk qojnë në burg, nuk qojnë kam përqëllime për fjallë. Një lojnë të arnimi të ajtë, të internojnë në rrugë të bjarë, të janë mjetë. Të lanë pa punë, të mbyllin gjitha rrugë, të përpishin të dvrasin me heshtje me arrimë. Ti e ke mundur të kalosh, sepse shkruan libra, kur ke kështu periuda të cilat të vënë të kryzionës të nëmë pas mori. Nazër, mu ma më garë një ftesë nga Blendi Kasin për datën 5 për krimin e RD-s. Shkuti me ke, Nazër, sepse ke punuar në vitet më të vështira. Ke punuar, në anë, duam ne ti e një nga ata njerëzit që i ke dhe një fityr qytetar asaj gjëzet. Sigurisht që lufta politike në Shqipëri në vitër, pas viteve dëndëdhjetë, ka qenë shumë e ashpër dhe bëhe pothuajse me metoda komuniste. Do më tënë e bazuar në, për fatë ke që edhe sot vazhdojmë shumë, sepse unë shofë kryeministrin e tani shumë që nga me gjizin darë fletë vetëm për opozitën. Në vend që të qasë për qeveri. Po shletë për punësimin, shletë për një... Dhe kjo mënyrë, unë gjithin ka mendur se do ndryshoj të shka këtë 25 vjetë, sepse opozita nuk është armiku i shtetit. Nuk është armiku i qeverisë. Është një alternativë,
një alternativë politike qytetare është pjesë e pasurisë politike, e pasurisë kombëtare, e pasurisë mendimit politik kombëtar. Dhe në atë kohë, domethënë sa kishim dalë nga komunizmi, ishim edukuar me frymën që kundërshtarin ta eliminosh. Shoqëria shqiptare shrit në një kazan urrëtie të madhe, ku komunizmi edukon të urrëtie për armikun e klasës, urrëtie për imperializmin, urrëtie për urrëtie për fen, urrëtie për tjetër. Domethënë duke rritur në këtë kafat. Të internonte dhe golie grua. Ajo instinkti, kultura urrëtie si shumë e fuqishme edhe pas viteve 90. Dhe ne dinim që nuk dhëmë, për nuk e dinim vërtet se që është demokracia si shëshri. Dhe më tëmë, kultura jonë demokratike ishtë në standarde minimale, minimaliste. Kjo jo vetëm të qytetarët, por edhe të politikanë dhe të intelektual të asaj kohë. Dhe më tëmë, vizioni i tyre demokratikë kishë kufizimet e veta. Dhe normal që pa kriju një shëshri demokratike, shëshri me kulturë demokratike, me kulturë politike, është që edhe klasa politike tjetë vërtet demokratike. Dhe nëse të kësaj ditë, s'kemi një klasë politike të ngjashme ose të rafërt në klasat politike që qeverisin Evropën ose Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse, sepse devim si shoqëri nga një periudhë shumë erë totalitare, vim nga një histori shumë tragjike, një vend që për 500 vjet ka qenë i shtypur, i pushtuar, dhe për të krijuar një vizion të ri, për të krijuar një mentalitet të ri, një mënyrë sjellje të re, vim me kultin e fortit, me kultin e kaçakut, me kultin e bandite, dhe shëshrije tjera ka shumë fështirë të ndërtoj një sistem të vlerash që të vendsoj atë sistem të anti vlerave që sidomos se instaloj komunizmi, i cilë edhe ato vlerat që kryon në Rilindja dhe në periudën 1912-1939. Sa Shqipëria ishte shteti pavarur, me gjenerat intelektual është jashtë apo në nivellit të Europian, ato vlera i varrosi komunizmi dhe i zëvendsoj me një sistem anti vlerash dhe rikrimi një sistemi tri vlerave është shumë e vështirë. Para disa javë që kam dhënë një gazetari atë hoj një intervjistë në anglisht dhe mes tjerave me për dy gjëra për Shqipërinë. E para, a është ndarë Shqipëria nga e shkura? Në fakt në dy momente në historinë e saj Shqipëria ka pas shumë vështirë të ndarë nga e shkura. Ne gjithë e dim nga historia se sa vështirë e pati Shqipëria shputet nga perandoria osmane në momentin e pavarësimit të shtetit shqiptar, dhe marrë me ndëvizin e jashtë shamilit, lëvizje, mentalitetin turk, frikën e madhe se që do bëhet me ne tani që era perandoria. Do më thënë, të asaj pjesë, si do më që ishe kishkriur e dojme ishë janë, ishte lidhur me perandorinë osmane. Dhe momenti dytë i fështirë, sa fështirë e pati Shqipëria dhe sa fështirë ka sot e kësaj ditë të shputet nga komunizmi. Tjeli atë frikën e madhe, ta një rapi sistem që do bëtë me ne. Dhe nostalgji, pasigurit që kryon pluralizmi, pasigurit që kryon post-komunizmi, vese që u shfaqen në mos funksionimin e mirë të shtetit, korupcionin, e gjitha. Do më thanë, dy momente historike ne nuk kemi qenë vendosur të ndani. Për shumë, që ofësim i krasojmë komunizmi me fashizmi. Mire ka thonë Churchilli që komunizmi është fashizm në ngjyrë kuqe. Do më thëmë, se po të marim numërin e viktimave. Nga lufta e dytë botërore, dim nga nazizmin, e kemi rrëth 50 milion viktima. Nga komunizmi kemi shumë ma të për viktima në gjitha vendet, sepse dhe periudha e qëndrimit komunizmit për shtetë ka qenë rrëth 70 vjetë. Vetëm Rusia ka rrëth 70 milion viktima. 70 milion, edhe unë e kam gjuar të shqipër për e nësatit që janë të ndit. Dhe plus viktimat në Kinë, në Indokinë, në gjithë Evropën e Lindjes. Do më thëmë, krimi i saj. Në Amerikën Latine, sepse... Sot në Gjermani, kushe ka pas prindin nazist, kushe ka pas gjyshin nazist, as kush nuk flet me burre, përpiqet ta fshi nga kujtesa, mështë të mbarë, kushe të sot vazhdojt burre, si ka pas gjyshin komunit. Për do me thanë, ne vazhdojmë, mos kemi korajen të shputemi nga një keqe madhe që ka sundur Shqiprin për 50 vjet. Efekti dytë, qa prodhoj komunizmi? Komunizmi përveç varfërisë, mjerimit, shtypjes, mohimit lirive të individit, a i korruptoj njerëzit shpirtrisht dhe kryoj modelin e anti-vlerës. Pse janë korruptuara gjithë shoqërit e lidjes? Sepse një popull i korruptuar shpirtrisht nuk e lufton dot korrupsionit. Dhe në moment sa po merë pushtet i individ që e ka shpirtin korruptuar, korruptohet dhe vetë. Dhe nëse shumë gjëra mund të rregullosh me ligjë, dekriminalizimi dhe i largoj një pjesë të individëve me precedent penal nga politika,
nësë reforma ndrejtësi do krejë sistem ma eficient të drejtësis, nuk them perfekt sepse ajo do kohë të rrjet, dhe do filloj të dënohet pak e keqe me diqë. Si do të rikuperojmë këtë korupcion shpirtërorë shëqërisë, që sot e kësaj ditë shikon një njeri, me gjithë se di se pare ti ka bëgë me korupcion, dhe shkon e voton. Kë nuk është ma vetëm problemi ati që është i korruptor, është problem dhe i shëqërisë që e pranon. Dhe pa u shëru kë problem shpirtërorë i shqiptarëve është shumë shtirë të kesh i shtetë normal. Lazër, nuk është vetëm shtetë. Mua më duke cikur një rol të veçantë, luan media për të patur këtë model shtetit që kemi neve. Sepse unë për ta ilustroj me një diska të vogël. Nuk kam marrë redaksi, për shumë që t'ishte Afrim Krasniqi, Lazosan, Lëvizis të Kolondasi, të ishin 20 gazetarë të cilët kishin krejt mëndet tjera dhe sa do të vinde me vrap Ylli Rakipi apo Bert Rakipi, përsëri kishin një loj shtetit. Nuk kam marrë redaksi që t'ishte Ben Blushi, Arnaz Kullaku, t'ishte Vladimir Prella, t'ishte Ilir Gjoni, si të kuajon, dhe sot kemi arë një pikë që neve kemi të vështirë të kuptojmë, pa marrësi se ne kemi qenë ajo pjesë e media, ne mi bërë njësoj si këta që vinë sot në media. Problemi media sot më duket i problem shumë e malë dhe raporti me pushtetin. Një normal, në çdo vend normal, media nuk është një lajkatare pushtetit. Por këtu ka dy probleme. Media është kundër opozitës, Lazar. Këtu nga mjezin dar, kafe, do televizor. Kjo është fatkeqësi. E para, opozita do të mbrojë, shtypi media do të mbrojë sistem vlerash. Do të mbrojë lirinë e qytetarit. Media bëhet për qytetarin, jo për pushtetin. Dhe në kohën që ti ke pas sa vogël është tirashi i gazetave, e ke pas se sa me pak dëshirë ndiqen televizionet, pse? Sepse i shikon lajme dhe shikon një katër ministra dhe nuk shikon kur ata që i intereson me të vërtet qytetarit. Do më thënë, problemi media si madhe në Shqipëri dhe ka dhe arsyet e veta, se media, Shqipëria ka shumë media si numër, për shumë me tërgon të imiku imi italian, sa shpi botuse ka Shqipëria? Shqipëria është me i populat aktualisht sa Roma, ose ma pak. Dhe kam bi 300 shpi botuse Shqipërisa. Dhe prodhojnë 6.000 një brandit. Dhe në pyste, me që mba të tre me një popullësi, sepse vetë Roma, që ka tre gjithë Italinë, ka 20 shpi botuse. Me që mba të 300 shpi botuse në një qytet, në një popullësi, në një qytetësa Roma, me një numër të kufizuar. Roma ka qytetarë dhe ka rroga dhe ka lepë. Me një numër të kufizuar, ledzuosish, me i treg të shpartaluar libri, me që mba. Në më thënë, gjithë të biznese që ngrirë të nuk ka një treg radë. Kështu edhe media nuk ka i treg rrallë, se nuk ka tregun e reklama rrallë, se Shqipëria ka ekonomi të varfër. Nga i mërë parët, në më thënë, detyrohet bëj kompromise për pushtetin për të mbijetur. Në më thënë, ne këna ndërtuar një sistem varësie, jo një sistem lirie. Pra në artë e medjeve jenë detyruar që ose të katë andisën varfër të miruar në kushtet e mbijetesës, ose të bëjnë kompromisë të vazhdueshme me pushtetin, me cilën do paltjet pushtet, që nuk u shërben qytetarëve, nuk i shërben lirë qytetarëve, nuk i shërben tarmën stive në Europianë. Por, a ka zgjidhje? Në fakt, të zgjidhet voluntariste nuk besoj, se do vi njëri mirë dhe do ndryshojt botën. Po, këto vi shkall-shkall duke u kryu standarte qytetarë, sepse individi vetë në momentin që kryohet mundësia dhe rrethanat, është i prirur të kapë sa më shumë pushtet, dhe shtrohet automatik, pra në është frika, se do themi, nuk do përsëritet ma diktatura, i ku tani mos merrem me ta. Së është e vërtet, frika ekziston gjithmonë, sepse natyrën e njëu pritja është, sa më shumë hapësirë për pushtet ketë, aq më shumë do të marrë për vete, duke u shtruar dal nga dal në një diktator. Dhe, për fat keq, po ti shikosh sjelljet e sot me njerëzit, më shumë pushtet janë ca mini diktator në mënyrën si sillet. Qoftë me ata si kanë në planin e vet, në nën pushtetin e vet, qoftë edhe me pjesën tjetër të popullsisë. Prandaj thotë që jemi në një situatë është jo fort optimiste. Dhe kjo është edhe arsyeja, po ta shikosh Shqipërin në këto vite. Kemi një emigracion të vazhdueshëm, një zbrazje të vazhdueshme të Shqipërisë, sepse qeveria nuk ofron diçka ndryshe, dhe opozita për fat keq ende nuk ka mundur në këto vite të krijoj shpresë të këta qytetarë se unë do të ndryshoj. Kjo është i problem shumë i malë. Do me thënë, në momentin kër... Sa do të bëjë këtë, unë do të ekstra ndryshe? Njërëzit i ke...
Atër, nuk është vetëm përgjegjësi e qeverisë, përgjegjësia para është e kësaj, se kjo ka marrë votat për Por është përgjegjësia e opozitës që nuk po krijon shpresë tore njerëzve. Kjo është problem shumë i madh. Lazer, me kemi tek shpresa, me kemi tek kjo çështje. Po dal përpara, kur erdhi Harry Fulci në Shqipëri, diçka vjen dhe hapi shkollën e parë në Shqipëri. E diçka që ishte shkruar atë kush shkolla tona sot shkruhet nëse vinin gjatë të dashur, bëjnë vendin tuaj të jetushëm. Për fat keq Shqipëria, komunizmi e bani vend pa jetushëm Shqipërinë, por edhe qeverisjet e këtë 25 vjetëve, me gjithë ndryshimet pozitive që kanë bënë, me gjithë kontributin që kanë bënë individ caktuar, qeverisë caktuar, prapë Shqipëria ka mbetur një vend i pajetueshëm. Dhe realisht tani nuk po punohet për ta bërë Shqipërinë një vend të jetueshëm. Lazer, unë do të shpjegoj problemi ndryshe. A di që ne rrezikojmë dhe me këtë tablo, ose me këtë konfiguracion politik, dhe kjo do të thotë që një ujë të ndenjur 4 vjetë, me Edirame, Elirmetën, Shkrimitrizin, neve të qojmë në 18 jësor dhe për 4 vjetë tjera. Dhe imaginojnë se qëfar do të ndodhë. Se si vjetë ka iku një qytet, sa korta, 70.000. Ti thua që danë e zgra shpresa. Imaginojnë si kur gjerat të shkojnë kështu dhe 4 vjetë. Qëfar do ndodhë? Sigurisht do ndodhë, do vazhdoj praktisët Shqipëria, me gjithë ata që kanë një mundësi që u krijohet një dritare, që gjenë një hapësirë, Nga një herë edhe unë kam pas këtë dilemë dhe më duke që sepse ta një zhvrarë dhe idealizmi, sepse në vitet 90 vërtet s'kishim, po kishim shumë besim se do bëhet Shqipëria. Ishim idealist, shpresojmë se që më largur nga Shqipëria, unë kam patur mundësi shumë herë për të largur, duke më ftuar hajde, duke më ofruar qoftë në Itali, qoftë në Zvicër, qoftë në Hollandë, do më thamë, qëndro, rrimon su këthe, pa i besimi ma dhe ashtë shumë që e donte, e doja venin tim, e doja Tiranin, i doja njerëzit me cilë të rria. Lasëm shkon të menjë të lërboshët, sepse isha i binu që i veni i vogël të rëvullohë shumë shpejt, dhe fati e unë që ishim në portat e Evropës, ne e kishim Italin, ishim në 50 km largë, në dhja Irora, në portat e Evropës, dhe besimi jonë dhe idealizmi jonë, dhe këmi punu vërtet si idealist ka shërë shumë i ma. Nuk e kanë këtë idealizm, që të fëmite mi dhe këtë shpresë të Shqipëria, do bërë, si që kishim një atë se kemi asë nema. Edhe në është tronditur që të gjejmë mundësi. Unë e kam tek një qështje tjetër që më shqetëson vërte. Gjdo bëj partia demokratike, se duam neve, me alat e saj, qoftë edhe me nardnokën, në njëri të urtë që e ka përdoru sajrë, ka dashur, i ka marrë në i votë dhe që ndonë atje. Por, për dhe e vetë me nuk qando. Edhe përse e vetë me nuk qando dhe e ka seruar. Qfar do bëj partia demokratike? Është vështirë se është të bojë partijë demokratike, se unë jam të përgjithan konsult partijës demokratike, unë shpresoj se do ketë rritje, një rritje të ndjeshme të faktorizohet, dhe gjëja që, pa barësisht të jetë rezultati zjedhve, gjëja që unë menoj që opozitës do të aprodoj kur një proces zjedhve të ndikuar financiarisht nga pushtetit, ose nga njerësit e pushtetit. Në më thëmë, Turpi i madh i zgjedhjeve shqiptare është fyerja më e madhe për këtë vend është që në Shqipëri vazhdon blehet rreth pushtetit. Dhe për të ndërtuar një demokraci normale, i shtet normal për mua ka qenë që të krijohet një klasë politike, jo biznesmenësh. Fuqia e biznesit të politik ka qenë për mua goditja e parë. Sot partitë kërkojnë njerëz me para për të kandiduar. Dhe në këtë moment, pa parafare kartelën personale. Pa parafare kartelën personale dhe shtrimin e politikës në varësi të pushtetit, të biznesit, të parave, që në Shqipëri në shumicën e rasteve janë parë dhe të dyshim të kryesisht to që përdorim për manipulim procesit zgjedhor ose për deformim vullnetit qytetarëve, kjo është një nga goditjet më të mëdha që e dhanë demokracisë në Shqipëri dhe pra ne prodhohet ky pushtet. Nuk kam, Shqipëria në një vogël dhe gjithë të njohim njëri tjetër dhe Tu është e të mamë dhe korupcioni qytetare që pranon të ashe zvotën, është korupcion shpirtrori qytetare. Një i përsuar një fisë, e mërë fisë një gjithë të mbranë. Po, shko, kjo është goditje për lirin, të më anëzirën pasare e lirisë të i vendi, e lirisë qytetarve, e vlerëve qytetarve, dhe a do mune të opozita ta frenoj këtë proces, unë nuk besoj se i ka gjithë mekanizma për të ndaluar, nuk i ka opozita mekanizma. Nuk ka dhe, është edhe kosta financiare, mësimi këti mentalitit. Por, besoj se gjithësë si nuk do të pranoj kur,
një rezultat të zgjellor të blerë. Në më thonë, në qovë se përsri në këtë fushat, ne do shohim njerëz me xhepat plot që bëjnë fushat, që blenë pushtet duke abuzuar me varfrinë e njerëzve, me mirimin e njerëzve, atër kjo Shqipëria nuk do ndryshoj, realisht do vazhdoj kështu siç është. Lazaru nuk mund të talej intervistën tënde pa librat e tu. Kemi një libër kohë përmbushur me tregime. Kësh librin nga librat e fundit se unë po të kisha edhe ndërtuar gjithë librat, nuk do të mbilja tavolinë. Ç'është ky libër Lazaru? Koha përmbushur sepse ne na duket sikur koha përmbushur për një mashkull është edhe kur është 80, e të rjetë. Koha përmbushur është gjithmonë. Në fakt ai është njëri prej tregimeve që i kanë ndër titullin e librit. Janë ato marrëdhëniet e marrëdhënie familjare, kryesisht të familjes shqiptare tradicionale, kur sa për djali bat 22-23 vjeç, babai niset edhe nana niset të shikojnë gjithë vajzat rreth rrotull, e cila prej tyre mund të jetë kandidate si nuse për djalin. Dhe gjithmonë prindërit zgjedhin, përpiqen të zgjedhin atë nuse për fëmijën që u ka munguar një jetë. Domethënë është edhe lloj afeksioni shpirtëror i prindërve. Por që duke mund tjetë edhe i fëmijëve. Në këtë libër, thetë bi këti libër, gjithë atë rrimi, me marrë bashkë është kërë që personajët e këti libër, dikush më pata njëherë një kritike letrare dhe gazetare një pasishtë, më tha që më duken si të dështuar. Jo, të ashtë ata nuk jetë personajët dështuar, për ata janë njerës që sakrifikojnë dhe gëzojnë bëjnë jetën e tyre. Qofë me të mira dhe me pak, në më thanë, janë gati me pagu çmimin e madh që duket si dështim në fakt, sepse që ti jesh suksesshëm duhet të japësh nga vetja një shoqëri si kjo jona. Po ata janë gati të paguajnë çmim për bërë atë për guxuar, për bërë jetën e vet. Atë jetë natyrisht me ti njeriu të jetën në këtë botë. Libri i fundit është Rrugë pa kry. Dan ky libër i shkon nga Lezostani, i cili është ese letrar. Dhe po ta shikojmë, unë e shikoj që edhe hartimin e kemi kthyer në ese. Ç'është Rrugë pa kry? Rrugë pa kry është i libër i shkruar gjatë 10 vjetëve, në fakt, në kohët në ishme, 4-5 esej kam shkruar vitin, këtë vit që po kalon, që po mbyllet, është bëtur para 2 muajsh. Janë raportet e shkrimtarit me leximin, me muzikën, me pikturën, me familjen, me të shkuarën, me të sotmen, me kolegët. Për shembull, aty ka 2 esej, një për shkrimtarin Petro Marko, që për mua ka qenë një nga shkrimtarët më të mirë shqiptarë dhe një nga shkrimtarët më shkrimtare nga gjithë shkrimtarë që kam njohur si njeri, si karakter, si individualitet, si personalitet. Dhe me Petron jam njohur nga vitet, fundi viteve 80, domethënë para 90-s, në atë vetminë e tij, dhe ato biseda, ato impresione i kam sjellë atë se dhe në fund dhe fatin e shkrimtarit, e fatit të një libri pashkruar i shkrimtarit Petro Marko, sepse jo vetëm jeta e tij është një libër i pashkruar, por dhaj librin e tij më të mirë kur nuk arriti ta shkruante. Dhe siç e thënë edhe tek eseja, shkrimtari duke kërkuar të shkruaj librin e tij më të mirë, ai libër më i mirë që nuk shkruhet kur si thrat vetes, si i vrim me zezë edhe shumë libra të tjerë. Dhe në ato biseda pikërisht që kemi bënë me Petrin gjithmonë ka folur për librin e pashkruar, për ato që zota shkruan të kur. Dhe kjo është njëra prej esejve. Eseja e dytë është për një poet italian, Cesare Pavese, dhe për njërin prej poezive famshme, Verra la morte avrà i tuoi occhi, do të vi vdekja, do të ketë sytë tu, ku gjithë kritika gjatë gjithë historisë është marrë që vetvrasja Pavezes në vitet 50, në vitin 50 shekullit të shkuar, ishte për motive dashurie. Edhe unë gjithmonë kisha pramanje që i ri, kur e kam lexuar për poezinë, si ka mundësi që një ri kaq inteligjent ta vras veten për një histori dashurie. Kur dihet se historitë e dashurisë janë më të shkurtra se njerëzit. Dhe jeta është prapë ka njeriu dashon një herë, 2-3. S'është të thonë që të jetë motiv për vetvrasje. Dhe në vitë më vonë, habitëm se dhe kritika italiane e krijoi kultin e një vetvrasje dashurie në vitet 50. Italia sa kishte dalë nga lufta, ishte në krizë shumë madhe shpirtërore. Ekzistonte frika e zhdukjes bërthamore të Evropës dhe të botës. Dhe të krijosh mitin e një njeriu që vritet për dashurinë ishte gjë e bukur, me ia dhënë publikut, pati shumë jehon, u lexu shumë mbas vdekjes sidomos. Vitet më vonë mbien dorë ditari në anglisht ditari i Pavezës. Dhe atje kuptoj arsyet e vërteta vrasjes, që
të vetvrasjes ti, që ishte implikimi me të majtë, përveç se ka qenë një shkrimtar i përfshirë në Lëvizjen e Majtë Italiane, dhe ato intrigat, akuzat, kurset, ashtë ato tani kanë vetëm i rrugdalje, vetë vrasjen, vetëm i zgjidhje. Edhe po në këtë liber, a i thakson që Djeli Kur nuk e vret vetën nga dashuria. E ka shkruar bekojnë e dy, në habitëm që kritika italiane, sotë kësa dite me pan internet, kur bajnë analizën e poezive, thonë, e vrau vetën nga dashuria, nga dashuria me aktorën amerikane filan. Dhe fakta vërteta ishte për motive kritikëra vetë vrasjes. Kjo është njëra prej eseve që është shkruar këtë vit dhe që është një libër. Sigurisht ka dhe ese tjera për raportin e individit me vdekjen, me besimin, me kultin, me mitin. Por besoj se është një libër i veçantë. Një libër shumë i veçantë. Ata që ka lexuar ka thënë që është një libër i veçantë të shkruar. Një shkrimtar nuk ka kemi me rakun sepse ti me të shkruar këtë libër shumë të hapur. Falenderoj që të kisha sot. Ju faleminderit të lejuar për mundësinë dhe për bisedën. Të nderuar të rishikus, kjo është kontakti parë me Lazin dhe është puntata e parë një interviste me të, për arsye sepse unë kam shumë arsye që ato të thrasë shumë herë, që do mështë të veshjaku, këtë ma përforcoj dhe Zotë Gzim Ismaili, i cili nuk e dhja se përsa këtë afekcion për të. Por unë afekcionet për Lazin e kanë pa fund, sepse të punosh me Lazin, do të thotë të punosh me njeri unë në integritet në këtë vënd, ka që mirë. Faleminderit për mundësinë.